le tante che mi avevo mandato a fare il fiato nel paradiso. Mos u dëshpëro per shkak të njerëzve të këqij. Mos kis mirë ata që veprojnë me ligësi. Sepse ata shpejt do të kositen si bari dhe do të thajen si bari i blert. Ki besim tek Zoti dhe bëj të mira. Bano vendin dhe shto besnikërinë. Gjej kënaqësinë tënde në Zotin dhe ai do të plotësojë dëshirat e zemrës sate. Vendose fatin tënd tek Zoti. Ki besim tek ai dhe ai ka për të vepruar. Ai do të bëjë të shkëlqejë drejtësia jote si drita dhe ndershmëria e saj si mesdita. Rinë eshtje para Zotit dhe prite atë. Mos u idhëro për atë që i shkojnë mbarë punët e veta për njeriu që ndjek planet të këqija. Hiq dorë nga zemërimi dhe lere për buzje. Mos u dëshpëro. Kjo do të të çonte edhe ty të bëje të keqe, sepse njerëzit e këqinj do të çfarosen, por ata që shpresojnë tek Zoti do të bëhen zotër të tokës. Edhe pak dhe i pabesi nuk do të jetë më, po ti do t'i kërkosh me kujdes vendin e ti dhe ai nuk do t'i jetë më. Por zemërbutët do të zotërojnë në tokën dhe do të gëzojnë një paqe të madhe. I pabesi komploton kundër të drejtit dhe kërcëllin dhëmbët kundër ti. Zoti qesh me të, sepse e sheh që vjen dita e ti. Të pabesit kanë nxjerrë shpatën dhe kanë nderur arkun e tyre për të rrëzuar të mjerin dhe nevojtarin, për të vrarë ata që ecin drejt në rrugën e tyre. Shpata e tyre do të hyjë në zemrën e tyre dhe arqet e tyre do të thyen. Vlen më tepër e pakta e të drejtit se sa bolleku i shumë të pabesëve. Sepse krahët e të pabesëve do të thyen, por Zoti i për krahët të drejtët. Zoti i njeh ditët e njerëzve të ndershëm dhe trashëgimia e tyre do të vazhdoj për jetë. Ata nuk do të ngatrohen në kohën e fatkeqësisë dhe në ditët e zisë do të ngopen. Por të pabesët do të vdesin dhe armiqtë e Zotit do të konsumohen dhe do të bëhen tym si dhjami i qengjave. I pabesi merr ua dhe nuk e kthen, por i drejti ka mëshirë dhe dhuron. Sepse të bekuarit nga Zoti do të trashëgojnë në tokën, por ata që janë mallkuar prej tij do të çfarosen. Hapat e njeriut i drejton Zoti. Kur ati i pëlqejnë rrugët e ti. Por kur njeri u rëzohet, nuk shtrihet për tokë, sepse Zoti e mban për dore. Unë kam qenë fëmijë dhe tani jam plakur, por nuk e kam parë kur të drejtin të braktisur dhe pasardhësit e ti të lypin bukë. Ai ka mëshirë dhe jep kurdo e rua dhe pasardhësit e ti janë në bekim. Largohu nga e keqja dhe bëj të mirën dhe do të kesh një banesë të përjetshme. Sepse Zoti e do drejtësinë dhe nuk ka për t'i braktisur kurrë shenjtorët e ti. Ata do të ruhen për jetë, ndërsa pasardhësit e të babesëve do të çfarosen. Të drejtët do të trashëgojnë në tokën dhe do të banojnë një gjithë një bite. Nga goja e të drejti del dituri dhe gjua e ti i fletë për drejtësi. Ligji i Perëndisë të ti është në zemrën e ti, hapat e ti nuk do të lëkunde. I pabesi spionon të drejtin
dhe përpiqet ta vrasë. Zoti nuk do ta lërë në duart e ti dhe nuk do të lejoj që të dënohet kur të gjykohet. Kish pres të patundur tek Zoti dhe ndiqë rrugën e ti dhe ai do të të lartojë me qëllim që ti të trashëgosh tokën. Kur të pabesët të jenë të çfarosur, ti do ta shikosh. E pash njeriu në pushtetshëm dhe të furishëm të bëgatohet si një pemë e gjelbër në tokën e ti të lindjes, por pastaj u zhduk. Dhe ja, nuk është më, e kërkova, por nuk e gjeta më. Ki kujdes për njeriu e ndershëm dhe kqyr njeriu e drejtë, sepse ardhmja e këtij njeriu do të jetë paqja. Por shkelësit do të shkatërohen të gjithë, në fund të pabesët do të dërmohen. Por shpëtimi i të drejtëve vjen nga Zoti, ai është kështjella e tyre në kohën e fatkeqësisë, dhe Zoti i ndihmon dhe i çliron nga të pabesët dhe i shpëton, sepse kanë gjetur strehë tek ai. Amin. Lavdi Zotit, vlezër. Për këtë fjalë që Zoti na jep, vërtet motra, vlezër, kalojmë në përmjet kësaj rrugë, çdo njeri ballafaqohet me shumë gjëra në jetë, motra dhe vlezër, aleluja. Por Zoti në fjalën e Perëndisë na tregon fundin e çdo njeriu me të gjitha ato që krye. Si do të jetë i drejti, si do të jetë ai që shpreson në Zot, cili do të jetë fundi i tij, cila është ardhmja e tij, dhe cili do të jetë fundi i të pabesëve, i të gjithë të ligjve, motra dhe vlezër, aleluja, na i tregon fjala e Perëndisë. Dhe çdo njeri që e lexon fjalën e Perëndisë, arrin të kuptojë se cila është rruga që do të ndjekë, duke ditur që Zoti tregon se cili do të jetë fundi i çdo njerit, apo jeta e çdo njerit. Dhe na këshillon fjala e Perëndisë, vlezër, për të kuptuar çdo veprim tonin. Na këshillon të korrigjojmë, të shohim veten, sepse dimë se cili është fundi i gjërave që ndodhin. Zgjykim do të marrë gjithë se cili. Mos u dëshpëro për shkak të njerëzve të këqinj. Zoti thotë mos u dëshpëro, që do të thotë dëshpërohemi, sepse ka njerëz të këqinj rreth nesh. Dhe Zoti na inkurajon me fjalën dhe thotë, bija ime, biri im, thotë, mos u dëshpëro. Këta do të jenë. Këto gjëra do të ndodhin vazhdimisht. Çlirohu nga kjo gjë, dhe dëshpërimi e dini nga se vjen. Sepse njeriu që është i drejtë brenda vete nuk pranon dot, nuk pajtohet dot me gjërat që ndodhin rreth tij. Këta janë njerëzit e drejtë dhe dëshpërohen, vjenë trishtim për të gjitha gjërat që ndodhin. Shikoni çfarë ndodh. Kështu ishim në fillim edhe ne. Trishtoheshim për gjërat që ndodhin, për të gjitha gjërat, dhe fjala e Perëndisë thotë, biri im, thotë, mos u trishto, mos u dëshpëro për këto gjëra. Sepse është dikush, motra dhe vlezër, aleluja, që sheh çdo gjë.
dhe në përmjet ti do marë gjithë se cili si pas atyre që bre. Pra ndaj thot, ki paqe në zemrën të ndë dhe mos u dëshpëro. Mos i ki cmirën, ata që veprojnë me ligësi. Cmirën, ata që veprojnë me ligësi. Ja, vërtet ai nuk është i mirë, po shko si i ven punët. Shko si jeton ai, si mungon asin gje ati. Dhe Zoti vjen dhe të fletë. Mos i ki cmirë ata që she. Se si ju ven punët. Sepse e venë çdo gjë nëpërmjet ligësisë së tyre. Sepse shikoni këtu. Sepse ata shpejt do të kositen si bari. Shikoni se cili është fundi atyre që ti sheh, që janë shumë mirë. Kështu shikon mishi. Dhe thot, mos i ki cmirë. Sepse shikoni, po të lajmëroj, thot, cili është fundi atyre që ti shek. Ata shpejt do të kositen, thot. Lezuam pak më poshtë, thot, e pash të pushtetshmin, e pash që u fuqizua, por pas pak, thot, u zhduk. Nuk është me, e kërkova, por nuk e gjeta. Si i ku, e kërkova që do të thot, ti do të banosh tokën, ti do të atrashëgosh tokën, por jo ata. Ti thot, ki besim të këzoti, dhe bëjtë mira. Ki besim të këzoti, motra dhe vlezër, aleluja. Çdo gjë lere në Zot. E di, vlezër, kam 2-3 ditë që e përdor, nuk di pse më vjen. Po të kishit besim, thot. Sa një kokër si napi. Dhe e di çfarë mendoj? Sa fuqi i ka dhënë Perëndia njeriut. Dhe njëriu nuk e di. Shkoni si thot, po të kesh besim, sa një kokër si napi, në Zoti, ti do t'i thuash këti mali, mali, shpërngullu që këtu dhe shkon në një vend tjetër. Shiko se sa fuqi, ka besimi në Zotë. Kjo është më e rëndësishme për njeriu, motra dhe vlezër. Trishtohemi, ndodhin gjëra, s'na pëlqejnë gjërat që na ndodhin, i duam gjërat të jenë të përsosura. Dhe fjala thot, biri im, ki besim tek Zoti. Dhe çdo gjë bëhet, po të kesh besim në Zoti. Po unë vete në Zotit, thresë Zotit. Pasi i shpërdoroj të gjitha, thot një grua, dhe nuk mori as gjë nga kjo bot, nuk u shurua, vendosi në zemrën e saj, që po ta prek Zotin, unë do shurua. Vendosi në zemër me besim po ta prekate unë do shërojë të gjitha i shpenzoj që kishte u dorzua motra dhe nuk kishte me as gjë për të dhenë kësaj bote shkoj e preku me shumë vështirësi shkoj nuk është ka që thjesht të shkosh tek Jezus Krishti sepse do kesh pëngesa të mëdha. E falenderojmë Perëndinë. Dhe Zoti i tha, kush më preku?
një kohë që turmat shtyeshin vlezër. Dhe thot ajo mbeti pa diktuar, thot u diktua do më thënë veprimi saj, dhe u paracit për para Zotit. Unë të preka, Zot. Ajo në atë qas që e preku, thot, mori ati që deshi. Mori ati që desh. Që nuk mund t'ja jepte askush, me gjithë shka shpezon të vetë. Me gjithë shka shpezoi, nuk mori atë që deshte. E preku Zotin në një moment dhe mori atë që ka deshte. Dhe Zoti i tha, bija ime, besimi ytë të shëroj. Po të kesh besim në Zoti, çfarë merë njeri ju? Vajza ime po dërgjet në shtrat gati për të vdekurit, a Jairi. Po ti, po të vish, ajo të shurohet. Do vidha, Zot. Dhe shkon në motra dhe vlezër, aleluja. Dhe njërzit e lajmëruan, mos e mundo më mësuesin, vajza të vdiqë. Fjala që i tha Jezus Krishti, vlezër, ti vetëm beso. Si të besoj, çfarë? Tani, kamë? Tani që vdiq, çfarë të besoj? Ti vetëm beso. Dhe çfarë do shoh? Dhe Jezus Krishti ynë motra dhe vlezër, aleluja. Dhe ja jep vajzën e ti. Po të besosh në Zotin, ti vetëm beso. Dhe atë që ti do, do ta marrësh. Zot, po të ishe ti këtu, i thotë Maria, vllai nuk do kishte vdekur. A nuk të kam thënë që po të besosh do shohësh lavdin e Perëndisë? Po e di kur të vi ora. Unë jam këtu për para teje. Kur, cila orë do vi? Unë jam para teje. Më tregoni ku e keni vënë. Katër ditë i vdekur, Zot. Dhe Jezusi, motra dhe vlezër, aleluja, shkon. Dhe thret, Lazar, dil jashtë. Po të kesh besi, thot Zoti. Sa një kokër sinapi. Mund të tunden male, vlezër, aleluja. Dhe këtu na këshillon, ti mos shiko gjërat që ndodhin, ki besim tek Zoti. Dhe bëj të mira. Bëj mirë, thot motra dhe vlezër, aleluja. E dini pse? Gjeje kënaqësinë tënde në Zotin dhe ai do të plotësojë dëshirat e zemrës tënde. Gjeje kënaqësinë tënde kur ti drejtohet, motra dhe vlezër, aleluja. Një njeriu që nuk kënaqet me botën jashtë, një njeriu që ka në zemrën e tij dhe thot shpesh herë në veten e tij, unë jam i drejtë. Unë si kam bërë njeriu keq? Dhe nuk e pranon dot botën jashtë.
këti njëri ju i drejtohet dhe thot, gjeje kënaqësinë në Zotin. Ai është plotësojsi i dëshirave të zemrës tënde. Ato çka ti ke në zemër, thot, vetëm ai do të ti plotësojë. Po nuk ka njëri tjetër që të më plotësojë dëshirat e mia, askush motra në presë. Po unë besoj në të kasë njeri, thotë Zoti. Gjeje kënaqësin tënde në Zoti, sepse ai është plotësojnësi i dëshirave të zemrës sënde. Vendose fatin tënë tek Zoti, ki besim tek ai, dhe ai ka për të vepruar. Ai do të veproj, thotë. Është e sigurt, pse? Sepse ti beson ata. Nuk je i lëkundur, nuk shpreson diku tjetër, por shpresa ime vetme është Zoti. Ai do t'i rregulloj të gjitha gjërat. Ai do të bëj të shkëlqejë drejtësia jote si drita, dhe ndershmëria e saj si mesdita. Nëse ti je vërtet një njeri i drejtë, ai do ta bëjë që të shkëlqejë drejtësia jote. Po si do ta bëjë Zoti, motra dhe vëllezër, aleluja? Kjo është dora e Zotit. Askush nuk e di, motra dhe vëllezër, se si do të veprojë. Por thotë që drejtësia jote Zoti do ta bëj të dukshme. Nuk duket, unë jam i drejtë, mua më bien të gjitha gjërat, dhe Zoti thotë njeriu të drejtë, thotë Zoti do t'ja nxjerrë në pa kush është në të vërtetë. Ai do ta bëj të dukshme atë që është e padukshme, më prapë atë që s'mund ta shohë askush. Rinë e eshtje për para Zotit dhe prite ata. Shku qarë varkë motra dhe vëzër. Rinë e eshtje për para Zotit dhe prite ata, se do të vi. Po unë luta për një problemin tim 10 dit. Dhe Zotit zveproj. Fjala në mëson të jemi të bindur në fjallën e Perëndisë. Sepse bindja, vlezër, për para Perëndisë është gjëja më e rëndësishme për të krishterë. Bindja. Sauli, motra, ishte paralajmëruar nga Perëndia në përmjet Samuelit, që të mos e niste luftën për para se të vinte Samueli, që të bëheshe një lutje dhe pastaj prit, motra dhe vlezër, në mendjen e Saulit se erdi armiqtë, shko si janë sa afër meje. Sauli, Samueli, burr plak, edhe mund të mos vije. Unë që duhet të bëj? Duhet të presa akoma? Dhe filloj, motra dhe vlezër. Kur filloj, vjen Samueli. Urdhrimi ishte, do të shfarosësh gjithçka nga armiku që ke përpara. Të parën gjë që dëgjon motra dhe vëllezër, Samueli thot, që janë këto blegrima që dëgjoj?
ka gjera në popull që dëgjohen. Po ne vendosëm që gjërat më të mira që kishin Filistejtë t'ja japim Zotit. Dhe Samueli thotë, ka nevojë Zoti për viçat dhe demat, motra, aleluja, dhe për dhjamë? Apo ka nevojë Zoti për bindje? Cilat ishin ato që duhet të zhdukte? Lopët vërtet. Gjithçka. Tek armiku duhet të zhduket. Të vritet. Edhe ne shpeshherë kemi shumë gjëra në lufta jonë është midis frymës dhe mishit. Dhe Zoti thotë asnjë gjë nga ato që ke në mish nuk duhet të ekzistojë. Do me thënë, të kryqëzohet mishi me të gjitha dëshirat. Po unë kam sa gjëra që janë shumë të mira. Mu t'i eqe dhe këto dëshirat e mija që kam. Këtu të gjithë besimin të anë thot leret e këzoti në aftësit e mija, në shkolla ime, në dituria ime, në shoqëria që unë kam me njerëzit, të gjitha këto nuk më vlejnë. Dhe Zoti thot që të dëgjohet zëri ynë, motra dhe vëllezër, është shumë e rëndësishme bindja. Gjithçka që ne kemi, motra dhe vëllezër, aleluja, në mish, dëshirat tona nuk duhet të ekzistojnë. Sepse Zoti thotë do një krijesë të re, të udhëhequr nga Perëndia. Prite atë, thotë, derisa të veproje, sepse ka një plan shumë të mirë Perëndia. Hiq dorë nga zemërimi dhe lere për buzjen. Zemërohemi, motra dhe vëllezër, për një situatë. Zemërohemi me vëllezër. Zemërohemi me njerëzit tanë. Zemërohemi me gjithçka, motra dhe vëllezër, që shohim që është e pa drejtë. Nuk është e drejtë, vëlla, të zemërohesh. E drejtë është të zemërohen, po jo të zemërohet ai që shpreson në Zotin. Këte në mësën fjala e Perëndisë, vëllezër, këta do Zoti të krishterë. Këta janë të pëlqyer në sytë e Perëndisë. Zemroni, për mos më katoni, thot fjala e Perëndisë. Pse? Sepse për momentin njeriu mund. Prandaj, thot Zoti, zemroni, por mos më katoni. Sepse zemrimi vjen këtu dhe për momentin flet një fjalë. Por s'duhet të zbres nga këtu në zemër, motra, aleluja, zemërimi. Sepse po zbriti këtu, mbarset, thot motra dhe vëllezër, dhe pjell mëkatin. Që do thotë nuk mund të pastrohet, fillon urrejtja, fillon kërkon të keqen. Dhe thotë, kjo do të çonte edhe ty të bëj një të keqe, nëse do zemëroheshe. Do bëhesh edhe ti, thot, si ai. Sepse njerëzit e këqinj do të shfarosen. Pse unë me këtë tufë? Shikoni sa e rëndësishme është. Unë jam këte dhe një pjesë është këte. Mosyr këte, thot Zoti, këta janë për të çfarosur. Njerëzit e këqinj do të çfarosen. Ruaj vetën këtu ku je. Sepse kur ti zemërohesh, bëhesh i lik, motra dhe vëllezër, nuk qëndron dot më këtu, por bashkohesh me këta. Dhe këta janë caktuar për të çfarosur. Kujt?
të lajmëron Zoti arsyen përse nuk duhet të zemrohesh. Njerëzit e këqin do të çfarosen, thot. Por ata që shpresojnë në Zoti, do të thënë ata që presin që Zoti të veproje. Po sa do të pres Zoti e di më të radhë presin. Zoti thot prit me durim që Zoti të veproje. Amin, Zoti. Ata që shpresojnë tek Zoti, do të bëhen zotër të tokës. Ata që shpresojnë në Zoti do bëhen zotër të tokës. Këta do të mbeten, thot Zoti, motra dhe vëllezër. Jo ata që përzihen dhe bëhen të këqinj, por ata që shpresojnë në Zoti do bëhen zotër të tokës. Ne thot edhe pak dhe i pabesi nuk do të jetë me. Ti e shikon, i ecin punët, mërzitesh, zemrohesh, Zoti thot ti prit që të shohësh çfarë do ndodhë. Çfarë do ndodhë me atë? Dhe çfarë do ndodhë me këtë që pret? Aleluja. Dhe Zoti na lajmëron, thot dhe pak dhe i pabesi nuk do t'jetë me. Po, thot, ti do t'i kërkosh me kujdes vendin e ti, thot, dhe ai nuk do t'jetë me. Ai do të zhduket, thot. Ti do kërkosh ku është dhe ai nuk është me, thot. Por zemër butët do të zotërojnë në tokën dhe do të gëzojnë në paqe të madhe. Ata që kanë një zemër të butë, ata do të jenë zotërojnës të tokës. Po kur do të ndodhin këto, vlezër, aleluja? Kur do të ndodhin të gjitha këto? Dhe Zoti thotë, ka një plan, Perëndia. Zoti nuk shikon si që shikojnë njerëzit. Mendimet e Zotit janë në shumë larkë mendimeve të njerëzve. Por ti do të prit dhe do të mrekullohesh. Shpeshherë ne Zoti na thotë njeriu që beson në Zot ka jetë të përjetshme. Dhe ne e matim të gjitha këto që dëgjojmë, po edhe sa do të presë, Zot? Po ti je i përjetshme. Zoti të thotë, ka jetë të përjetshme ai që beson në Zoti. Prit me durim, thotë. Dhe ne e matim, po mosha time, unë sa do të jetoj, këtu bijem, motra dhe vlezër, dhe nxitohemi. Duam t'i bëjmë gjërat si duam ne. Kur Zoti thotë kemi jetë të përjetshme, këtu duhet besimi, motra dhe vëllezër, aleluja. Unë kam jetë të përjetshme, çfarë më nxiton të presë Zotin të veproj? Nuk ka kohë, motra dhe vëllezër, që unë duhet ta matë. Ka jetë të përjetshme njeriu që beson në Zoti. Prit me durim të veproj Zoti, sepse do të trashëgoni tokën. Të gjitha ta thot që shpresojnë në Zot, do të trashëgojnë në tokën. E falenderojnë Perëndin. Zoti ta bekoj këtë fjalë, vëllezër, aleluja, dhe ta vazhdojmë këtë mësim erën tjetër. Sepse është vërtet një mësim i gjatë që Zoti ka shumë për të na dhënë. E falenderoj Perëndin.